Kroacia po trajton rritjen në çmimeve të banesave të shkaktuara nga bumi i turizmit me ligje të propozuara për të rregulluar qirat afatshkurtra në destinacione si Spliti dhe Dubrovniku. Legjislacioni ende në diskutim përfshin taksa më të larta për qirat dhe kërkon që 80% e qiramarrësve në ndërtesat e banimit të miratojnë qirat afatshkurtra, duke shkaktuar ankth tek pronarët e pronave. Barbara Markovic, presidente e Shoqatës Kroate të Akomodimit, shprehu shqetësime lidhur me ndikimin tek mikpritësit në shkallë më të vogël. Dikush me një apartament nuk duhet të ketë nevojë të marrë pëlqimin nga qiramarrësit e tjerë, tha ajo. Operatorët në shkallë më të madhe, shtoja jo, nuk mund të ofrojnë shërbime me cilësi të lartë nëse nuk jetojnë pranë qiras. Markovic theksoi rritjen e shpejtë të qirave afatshkurtra, duke vënë duke: ne rritemi me 30.000 shtretër në vit. Banimi masiv nuk ka sjell përfitime. Në Split, vendasi thonë se qirat afatshkurtra po fshin komunitetet. Në kryeqytetin Zagreb, pronarë të ndryshëm apartamentesh kanë ngritur shqetësime rreth kërkesave të pëlqimit apo miratimit të fshinjëve dhe rritjes së taksave. Trajtimi tatimor është rritur vapritur nga 2% në mbi 600% në vit, ndërkaq ekspertët mendojnë se ligjet mund të detyrojnë mbylljen dhe shitjen e apartamenteve. Turizmi, që përbën 20% të prodhimit të brendshëm bruto të Kroacisë, mund të përballet me ndikime të gjera nga ndryshimet, ndërsa disa vende si shohin reforma si të nevojshme për të ringjallur komunitetet. Legjislacioni përfundimtar për diskutime të mëtejshme në parlament.